Territori shqiptar për datën 30 prill 2026 do të karakterizohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme, duke sjellë mot me vranësira dhe rreshje shiu në pjesën më të madhe të vendit. Paraditja do të jetë me rreshje shiu në shumicën e territorit, ndërsa në disa zona do të ketë ndërprerje të përkohshme. Edhe gjatë pasdites, moti do të vijojë me rreshje dhe vranësira të dendura. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 4 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 21 gradë Celsius. Gjatë ditës priten rreth 2 deri në 4 orë me diell. Era do të fryejë lehtë deri mesatare nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 2 deri në 5 metra për sekond. Deti do të ketë dallgëzim të ulët deri mesatar rreth 2 deri në 3 ball. Indeksi ultraviolet për Tiranën pritet të jetë i ulët rreth 3. Sipas të dhënave astronomike, lindja e diellit në Tiranë do të jetë rreth orës 5:33 minuta, ndërsa perëndimi rreth orës 19:43 minuta. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa qytete kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër, 10 deri në 14 gradë Celsius. Kukës, 5 deri në 10 gradë Celsius. Peshkopi, 5 deri në 11 gradë Celsius. Tiranë, 13 deri në 18 gradë Celsius. Durrës, 12 deri në 19 gradë Celsius. Kavaj, 12 deri në 17 gradë Celsius. Elbasan, 12 deri në 18 gradë Celsius. Berat, 12 deri në 18 gradë Celsius. Korçë, 4 deri në 15 gradë Celsius. Vlorë, 14 deri në 18 gradë Celsius. Gjirokastër, 11 deri në 19 gradë Celsius. Sarandë, 13 deri në 21 gradë Celsius.